Faleminderit zoti Bardhi, fjalën e ka ministra Kumbaro. Jemi në një periudhë shumë interesante, ndërkohë që është fund nëntori, turizmi vazhdon. Në mënyrë besoj të kënaqshme për gjithë, sepse jo vetëm ne që jemi politik bërës dhe jo vetëm Ministria e Turizmit dhe Mjedisit, por gjithë sektori privat vazhdon të përfitoj dhe madje konstatoj me shumë kënaqësi që edhe shumë nga kjo anë e salës, apo që janë në opozit me qeverin, e konstatojnë se si turizmi ka evoluar që nga Vlora deri në lumin e shalës. Edhe po të shikojmë shifrat e fundit të instatit, që 6.4 milion, shënon 6.4 milion vizitor të huaj deri në fund të muajt shtator, pra për 9 mujorin e par, janë shumë interesante sepse është praktikisht numri total i turistëve të huaj që ne kemi pritur në vitin 2019 që ishte viti më i mirë. Edhe jo vetëm kaq, por praktikisht janë rritur me në mënyrë shumë të ndjeshme edhe të tjera dhëna, siç për shembull jo vetëm vizitorët e huaj, po dhe numri i net qëndrimeve për vizitorët, turistët, rezidentë, akomoduar strukturat akomoduese, që shkon afërsisht në 1.1 milion net qëndrime, duke e urritur me 39.1% krahasuar me 9 mujorin e vitit 2019. Ose numri i net qëndrimeve jo rezident, pra vizitor të huaj të akomoduar, që kanë mbrit vetëm në 9 muajt e parë në 2.2 milion net, duke urritur me 24.7% krahasuar me të njëjtën periudhë në vitin 2021. Janë disa nga shifrat e fundit të instatit, por që në fakt nuk i përmënda thjesht për të thënë sa shifra. I përmënda për të kuptuar flukset turistike të 9 mujorit parë të këti viti. Dhe po të shikojmë numrin e hyrjeve nga deti të vizitorve tuaj, kemi një rritje 93%. Që do të thotë se në fakt Shqipëria po vizitohet gjithmonë më shumë në të gjitha rrugët, qofta të ajrore, të kësore, por edhe detare. Nuk janë thjesht numra apo indikator, por janë të rëndësishëm për të kuptuar tendencën e zhvillimit në 5-6 vitet e fundit dhe sidomos të viteve që do të vinë, për të kuptuar cila është e ardhmja e Shqipërisë. Jo thjesht e ardhmja jonë, e ardhmja e Shqipërisë, po flasë, do me thënë e fëmijëve tanë. Shkurt, është turizmi. Për këtë të pak të mbijem gjithë dakord. Ashtu si kur se tha pak më parë një kolegë që çka vlen për turizëm si investim dhe si politik e mbështesim gjithë, donë se kolegu ishte nga opozita. Ambam nuk mund të kemi turizëm cilësor dhe konkurues në Mezdhe, ku ka 100 vjet që bëhet turizëm, nga Mezdhe u jugor deri tek ai verior, pa pasur ABC-n e sektorit portual, aeroportual dhe rrugor. Mund të investoj sektori privat në hoteleri, në agroturizëm, në shërbime, në restorante, të cilat nga njerë i dëgjoj që i përmëndi si me qesëndi, po pres ajo e bën turizmin, infrastruktura, promovimi dhe shërbimi. Mund të bëjmë, po të doni dhe një model edhe më të mirë nga kjo që kemi ndërtuar për të pasur evente kulturore, atrakcione natyrore, trajimi kulturore. Por nuk mjafton për të bërë atë që e kemi shpalur si vizion, dhe që të paktën këtë endajmë, që Shqipëria e vitit 2030 të jetë poli qëndror i turizmit në Ballkan. E për këtë mjafton të hedhërsy se modelet i kemi nga Greqia apo Mezdheu Jugor në Magreb dhe në Francë e në Itali. Në këtë kontekst, projekti marinës turistike dhe zhvillimi i balinës ujore të Durrësit është vizion i sa ardhmes të Shqipërisë turistike. Edhe është pa dyshim në nderin tonë sot që ta mbështesim e t'i japim udhë. Por jo vetëm kaq. Është një model jurisprudence. Më vjen shumë mirë që kolegët të gjitha krave e kanë lexuar me vëmendje dhe besoj do jenë nga ato modelet që do t'i shërbejnë juristëve të ardhshëm kur vi puna për të negociuar kontrata të kësaj natyre që i bëjnë nder shtetit. Se është model që nuk e gjeni ende sot në jurisprudencën e negocimit të kontratave se si ndërtohet një marrëveshje ku jep shtetit rolin kryesor në vendimarrje, në kontroll dhe në zhvillim. Shënojeni se do vi një ditë që do ta kujtoni këtë që po ju them, edhe të paktën edhe në këtë kuptim kemi ndërtuar një model që do të hyjë në historinë e jurisprudencës.
Tani që të vim konkretisht tek termat e marrëveshjes, nuk do t'i bëj analizë se u diskutuan ka gjatë, e keni të shkruar, mund t'i riktheheni, po, po i drejtojmë opinionit publik. 800.000 metra katror, pa ka shumë nga cilat, unë zhvillohen 55% dhe pjesa tjetër i rikthehet Durrësit. Jo vetëm Durrësit, por edhe Shqipërisë si pronë shtet e rehabilituar, përfshi edhe plazhin, se u bë debat i madh për plazhin në Beharin që shkoi, përfshi edhe plazhin që sot nuk ekziston. Në 17% e hapësirës ekzistuese sot nuk ka fare aktivitet ekonomik, por ka një hapësirë të ndotur, që mbase se shohim ose s'duam ta shohim se përgjithsisht kemi këtë zakonin që kur është shtëpis, kthejmë kokën nga ana tjetër, po aty është ajo. E pra, do i rikthehet Durrësit si një zonë e gjelbër. E përfiton Durrësi, edhe gjithë turistët që do të vizitojnë Durrësin. Dhe ne kemi treguar se si pislëkun e kthejmë në gjelbrim. Madje e kthejmë edhe në hapësirë zbavitje, siç kemi bërë me ekoparkun e gjelbruar sot në Durrës. 10% e territorit në fjalë përbëhet nga sipërfaqe e infrastrukturës ekzistuese detare. Kalatat e portit të cilat nuk do të zhduken, por rehabilitohen si port turistik dhe mbeten pronë shtet. Kemi një kanal hyrës, 5.5 km dhe 61 hektar të basenit portit, të cilat janë pronat të vyra shtetore dhe mbeten sërish prona shtet. Marrëveshja nuk parashikon as faljen dhe as shitjen e pronës publike, por parashikon krijimin e një kompanie të përbashkët, ku shteti është aksionar në masën 33% me gjithë buzqeshet tuaja brënda. Edhe ka shteti, në të parin model të tillë, të gjitha benefitet e një aksionari në të ardhura dhe në fitim, pa pasur asnjë kontribut financiar në zhvillim. Kjo marrëveshje nuk e kalon tokën në pronësit privatit, si që shisni, por e bën tokën destinacion zhvillimi dhe rehabilitimi urban. Me ndërtesa banimi, me ndërtesa shërbimesh, me hotele, me qëndra argëtimi e tregtare, të cilat janë domosdoshmëri nëse duam zhvillojmë turizëm, edhe të mos ta lëmë thjesht një territor industrial. Në fakt, janë të gjitha kërkesa që janë nevojë sot, jo thjesht në Durrës, jo thjesht në Bregdetin Shqiptar, janë kërkesa nevojë në Mesdhe, sepse kërkesa për të tilla shërbime, kërkesa për marina, është rritur shumë më tepër se sa oferta. Pse të mos e sjellim neve këtë ofertë në Shqipëri? Dhe mbi të gjitha, fal kësaj marrëveshje, qeveria nuk shpenzon asnjë qindar nga buxheti i shtetit. Investitori privat ka gjithë barrën dhe përgjegjësinë e financimit në vlerën 2.1 miliard euro e shtrirë në 20 vjet. Ama fal këtij vizioni, kjo marrëveshje materializon në fakt me një zhvillim të shpejtë. Krijon një tjetër hartë ekonomike dhe të ardhurash për gjithë Bregdetin dhe turizmin shqiptar. Nëse vendet të tjera rreth nesh e kanë nisur zhvillimin e turizmit në shekullin e kaluar dhe janë sot referenca botërore në turizëm, ne nuk mund të presim një shekull për t'i dhënë Shqipërisë atë që historia mizore e komunizmit dhe e komunistëve që në fakt nuk e di se si janë ende sot këtu mes nesh, edhe 30 vjet mbrapa. Po atë që na i dha kismet Zoti edhe na i hoqi historia, duke krijuar në fakt një ndër pikat më të bukura mes dheut, midis detit dhe malit, pasi jetuam me detin armik për vite e dekada tëra, na u desh një shekull të kuptonim se detin e kemi pasuri dhe mirëqenje. Edhe si të tillë duhet ta kthejmë në të ardhmen dhe në mirëqenje për brezat që vijnë, për Shqipërinë, për Kosovën, por edhe pse jo për Maqedoninë e Veriut. Dhe këtë duhet ta bëjmë sot, duhet ta bëjmë ne, do ta bëjmë ne, sepse përndryshe brezat nuk do të na i falin. Faleminderit.